Për të frenuar kostot e larta energjetike, Bashkia e Milanos, një prej qyteteve të Italisë, ka vendosur që dita e premte të jetë punë nga shtëpia. Smart working, një trashëgimi e pandemisë, por sot ajo mund të shfrytëzohet në një mënyrë më racionale. Për disa punonjës të Bashkisë së Milanos, është një nga pikat e parashikuara në planin e Këshillit Bashkiak për të luftuar efektet e energjisë së shtrenjtë. Për arkat e Palazzo Marinos, faturat dhe ngrohja mund të çojnë në një rritje të kostove me rreth 60 milion euro. Debati është në vijim, javën e ardhshme pritet të merret një masë që mund të jetë një rezolutë e Këshillit për të zbatuar menjëherë këtë vendim. Megjithatë, instrumenti ende nuk është vendosur, nuk duhet të ketë pengesa, por të gjithë sindikatat janë pro. Në plan pritet gjithashtu të specifikohet nëse do të jetë vetëm dita e premte apo do të shtohen edhe ditë të tjera. Zgjedhja e të premteve në shtëpi u bë e ditur nga kryebashkiaku Giuseppe Sala, i cili prezantoi edhe një pikë tjetër në të cilën po funksionon kryeqyteti Lombard, pikërisht dritat e Këshillindjeve. Ato parashikohen të vendosen për të vijuar me atmosferën festive të festave të fundvitit, por mendohet që të vendosen me orar të përcaktuar ose të fiken më herët. Milano po punon gjithashtu për të ndërhyrë edhe në ndryqimin publik. Në funksion të Krishtlindjeve, dritat festive nuk do të shfuqizohen, por do të bëhen më të gjelbra. Do të jenë të përmbajtura me drita LED, ndoshta me orë disi të reduktuara, por mendoj se dritat duhet të mbeten, shpjegoi kryebashkiaku Giuseppe Sala. Ende në diskutimet e ndryqimit, një tjetër hipotezë në terren është që tregtarët në bashkpunim të fikin fillimisht vitrinat. Këto masa vijnë pasi kryetarët e bashkive ngritën alarmin në Itali për krizën energjetike dhe kërkuan një financim shtesë me 1 miliard euro, pasi në të kundërt mund të falimentojnë.